Luiz Ejlli emocionon me fjalët e bukura për vajzën e tij Lunën, "Jam heroi i saj". Këngëtari i njohur dhe shumë i dashur për publikun dhe fituesi Big Brother VIP Albania 2, Luiz Ejlli ka ndarë një moment tepër të ëmbël në rrjetet sociale, duke publikuar një foto me vajzën e tij të vogël dhe një tekst emocional që ka prekur ndjekësit. "Jam heroi i saj. Jo sepse kam fuqi magjike, por sepse jam thjesht babai i saj", shkruan Luizi, duke reflektuar mbi rolin e tij si prind. Ai shprehet se jeta i ka dhënë dhe marrë shumë, por lindja e vajzës ishte momenti ku ndjeu se kishte fituar gjithçka që i duhej. "Kjo foto nuk është thjesht një kujtim, është dëshmi që Zoti më besoi një mrekulli. Jam babai i saj dhe ky është titulli më i madh që do ta mbaj ndonjëherë", përfundoi ai në një dedikim që ka marrë mijëra pëlqime dhe komente pozitive. Ky postim i Luizit vjen si një dëshmi e lidhjes së tij të thellë emocionale me fëmijën, duke sjellë një tjetër anë të ndjeshme të artistit që ka fituar zemrat e publikut.